Me akuza e kundër akuza u zhvillua debati mes deputetëve për formimin e komisionit hetimor parlamentar në lidhje me menaxhimin e pandemisë COVID-19 nga qeveria e kaluar. Propozuesja e këtij komisioni nga radhët e PDK-s Eliza Hoxha tha se qeveria e kaluar ka përdorur parim selektiv në trajtimin e qytetarve me rastin e karantinës në kohë pandemie. Shkasi formimit të këtij komisioni u tha se është vdekja tragjike të riut nga Gjilani Agon Musliu, i cili bëri vetvrasje në karantinë në qendrën e studentëve në Prishtinë. Ne deputetët parashtrues të kësaj kërkese, me qëllim të ushtrimit të mandatit ton kushtetues parlamentar, theksojmë nevojën e madhe të zhvillimit të këtij hetimi, veçanërisht kur kjetë parasysh fakti që qeveria dikur në dorëheqje dhe tani, në më thonë, në rotacion, në një pozicion të ri, një pjesë e saj, nuk ka hartuar ndonjë strategji apo plan konkret për menaxhimin e pandemisë, ka marrë vendime ad hoc. Të gjitha partitë politike në kuvende përkrahën formimin e një komisioni të tillë, por qeveria Kurti u akuzua për pranimin e 1000 testeve donacion nga Serbia. Për me fol për testet, po, sinqerisht, të merohem nga se jënë fy edhe nonat e Gjakovës. Një kohë Jablanoviqi ka shku në shpi, për një fjalë. Jënë fy, nimi teste dhe jënë frigu kushdo që ka mujtë me bo test. Merë nimi teste nga Serbia, të cilat si pas Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike janë të papërdorura. Kryetarja e kuvendit Vjosa Osmani tha se ka pranuar një letër nga stafi civil i Ministrisë së Shëndetësisë, ku thuhet se nga viti 2016 ka pranuar donacione nga Serbia 10 miliona euro. Ministria Shëndetësisë ka pranuar si donacion, po e përsëris, donacion, nga shteti Serbis, 10 miliona euro vlerë në formë të barnave, pajisjeve mjekësore dhe materialit medicinal, që nga viti 2016. Do të ishte mirë si deputet kuvendit Kosovës të pyesim pse janë bajtë msheftë. Reagoi deputeti i PDK-s Uran Ismaili. Donacionet cilat kanë ardhur në Kosovë, kanë ardhur në bazë ligjeve të Republikës të Kosovës, në bazë të komisioneve që i kanë parapa ligjet e Kosovës dhe ju kanë parashtru gjitha kërkesave të Republikës të Kosovës. Testet cilat kanë ardhur, kanë ardhur në GPEK, jo në bagazh, se s'kanë ardhur nga Shqipnia. GPEK ka Serbia. Për qeverisjen e Uran Ismailit, sa ishte ministri i shëndetësisë, akuza hodhi edhe deputetja e vetëvendosjes Fitore Pacolli. Nuk ka nevojë që në këtë kuvend t'ju tregojmë qytetarëve se nuk ka dorza e penjë në kohën kur keni qeverisur ju, sepse këtë e kam përjetuar në lëkurën e tyre. Po ashtu, nuk ka nevojë t'i tregojmë grave 7 zëna, cilat kanë shku për t'lindur në spital, po me vete është dashur t'marin dorzat, ampullat dhe pajisje tjera. Replika e kundër replika u zhvilluan edhe mes kryetarës së kuvendit Vjosa Osmani dhe deputetës së PDK-s Besa Ismaili Ahmeti. E nderuara kryetare, unë nuk do t'ju bëj pyetjen ku ishit ju, kur... Edhe unë edhe vajza si koron ishim të diskriminuara, të persekutuara, të mohuara nga të drejtat bazike, nga shanset e barabarta, për vetëmi fakt që njëra kishte shamiti, tjetra s'kishte të drejta këto të cilat ju i keni gëzuar plotësisht e kjo më gëzon. Unë nuk do t'ju pyes këtë sepse unë e di. Jeni komplet e pa informuar, nuk dëgjoni sepse kam të drejtë në kundër replikë. Nuk dëgjoni sepse jeni të pa informuar dhe nuk ju intereson ta dëgjoni të vërtetën. Ata që nuk ju intereson ta dëgjojnë të vërtetën, gjithnjë keq informohen. Por besoj që në ndërkohë do ta kuptoni se sa gabim jeni. Si grua në politik do ta keni përkrahjen time të plot, grua, jo femër, sepse ajo është term vetëm biologjik. Pas këtij debati të gjatë, deputetët në fund e miratuan formimin e komisionit hetimor parlamentar në lidhje me menaxhimin e pandemisë COVID-19.